Edi Rama është arkitekt. Është arkitekt. Shumë i madh, i zgjuar, nuk ka ma zgjuar më se ai këtu. Ha pra, jo, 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 ha pra, jo. Ky s'ka vrarë njeri, s'ka prerë njeri, s'ka dënuar njeri, asnjë s'ka dënuar. Tash Edi Ramës i vërsulen shkretit, nuk o i shkret, po është i mirë, i vërsulen me një vajzë persekutuar. Një vajzë e persekutuar që qenë palindur diku, palindur diku, i ati ka qenë në internim i ati. Në vitin me, me shdiun 73, o pushkatuar Beqiri, në 73, unë kom qenë ushtar aty me tokën e shoqërimit atëherës, e ka qenë i mirë, ai, po e pushkatu Enveri, tash edhe Sala është komunist, edhe merret me këtë persekuturit. Po si merret me të persekutuar Sali Berisha, që e kom thënë edhe një herë, do të them prapë, derisa që unë nuk kam frikë se do të më vras njëri ose do të më bajnë e gjasë, unë jam 80 vjeç, 80. Që i morë ti?